Përshëndetje miqtë mi të vegjël. Sot kemi vendosur të lexojmë për rallën Tre Derkucët. Tre Derkucët kanë vendosur të ndërtojnë gjithë secili shtëpinë e tij. I pari, shumë i arsyeshëm, ka vendosur ta ndërtojë atë me tulla të forta. I dyti, më pak i kujdesshëm, para pëlqen ta ndërtojë prej druri. I treti dhe i fundit, paksa mendje lehtë, vendos të bëjë një shtëpi prej kashte. Aq zgjedhje e gabuar! Një ujk që kalon të andej pari, pa shtëpinë e brisht dhe thëriti. Oh, qaron, Derkuci, dil më mirë vet nga shtëpia, ose do të fryje do të shfryj aq fort sa do të ta shëmb. Kështu veproj ujku dhe shtëpia prej kashte ran në tokë. Ja dhe Derkuci im, thot i kënaqur ujku. Po të tjerët ku janë? Pyet teksa fut në thes darkën e ti të shishme. Për fat të keq, jo aq larg, Derkuci i dytë po punon. Ende nuk i ka dhënë dorën e fundit shtëpisë së tij. I duhet të ngul edhe nja dy gosht. Por tek e fundit, druri është më i qëndrushëm dhe ka për ta mbrojtur nga ujku i keq. Por ujku është shumë i fort, aq i fort sa edhe shtëpinë e drurit e hedh në tokë. Derkuci i gjori hutuar dhe për fatin e tij të keq, nuk ka kohë as t'ja mbath me vrap. Ujku e kap dhe fut në thes. I kënaqur zë e lëpin mustaqet. Eh, u bëra me dy, tani të shkojmë të gjejmë Derkucin e tret, thërret ai me të madhem. Derkuci i tret, ndërkaq, po jep dorën e fundit shtëpisë së tij të bukur, të ndërtuar nga fillimi në fund me tulla. Edhe sikur kërcuin të bien nga qielli, thot ai me vete, shtëpia ime nuk do të prishet. Dhe ja ku mbërrin më në fund ujku. Ai ka shëmbur dy shtëpi dhe mendon se do të shëmb edhe të tretën. Por shtëpia u bën ball fryrjeve e shfryrjeve të ujkut. Punë e madhe, thot ai. Do të shpërthej derën tani. Por as dera nuk u rëzua, por çdo, dhe ajo i bëri ball ujkut. Ndërkohë, dy Derkucët e tjerë bëjnë si bëjnë dhe dalin nga thesi. Ujku, shpejt e shpejt, mendon të hidhet nga oxhaku. Por, Derkuci brenda shtëpisë me tulla ka një ide më të mirë. Ai ka mbushur një kazan të madh dhe ka vendosur në zjarrin poshtë oxhakut. Uji është i nxehtë dhe sapo ujku hidhet në oxhak, bie direkt në kazanin e madh me ujë të valuar. Oh, po digjem, po digjem, thërret ai. Derkucët thrasin të lumturuar për rrengun që i kanë punuar ujkut. Dhe kështu, ujku i shkret nuk është fare i lumtur, ai ja mbath me të katra dhe shtrëngon prapanicën me duar. Puna duhet që tani ai nuk duhet më t'i ngacmoj Derkucët e vegjël.